Të nderuar shikues, në Ditari në orës 13 do të ndiqni. Zhbllokohet konflikti qeveri-president, Meta është dakord, kryeministri Rama edhe shefi diplomacisë. Rama sulmon pedagogët, merrni përgjegjësitë ashtu siç doni lirit, ktheuni në auditore për mësim. Qeveria prezanton paktin për universitetin dhe aplikon procesin e patronazhimit edhe në shkollat e larta. Shqiptarët marrin kredi vetëm për blerje shtëpie e konsum të përditshëm. Banka e Shqipërisë raporton se huaja konsumatore ka rënë ndjeshëm. Zonja dhe zotëri, mirë se vini drejt për drejt edhe në Ditarin e orës 13 këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të keni mundësi të ndiqni. Mbi 120.000 vetë u mblodhen për të përshëndetur presidentin rus Vladimir Putin gjatë vizitës së tij në tempullin e Savës. Shumë prej tyre kishin ardhur edhe nga veriu i Kosovës. Ndërsa futbolli është përfshirë nga çështjet e mëdha, betejë e Skënderbeut dhe rreziku i dënimit të luftëtarit, përfaqësues i lartë të UEFA-s dhe avokat të njohur vinë në Tiranë për të prezantuar të drejtën sportive dhe arbitrazhin në kas. Të nderuar shikues, me aktualitetin politik të minutave të fundit në vend do ta nisim edhe Ditarin e orës 13. Presidenti i Republikës Ilir Meta aprovoi kryeministrin Rama edhe si ministër të jashtëm. Natyrshëm, njëkohësisht me këtë veprim, presidenti firmosi shkarkimin e Ditmir Bushatit nga posti i kryediplomatit, një post që mbajti për më shumë se 5 vite. Veprimi i presidentit erdhi pas debatesh të gjata për shkak të refuzimit të kandidaturës së Gencakës për ministër të jashtëm. Zëdhënësi i presidentit Tedi Blushi tha se emërimi i kryeministrit edhe në detyrën e ministrit është një rast i veçantë që nuk parashikohet dhe as ndalohet nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Presidenti i Republikës e vlerësoi këtë propozim në përputhje me frymën që përcjell Kushtetuta dhe jurisprudenca e gjykatës kushtetuese, duke bërë një interpretim të zgjeruar dhe fillestar të dispozitave kushtetuese, si dhe duke mbajtur në konsiderat faktin që ushtrimi i detyrës së ministrit nga kryeministri është një veprimtari shtetërore që shtrihet brenda sferës ekzekutive, pjesë e kabinetit qeveritar, struktura e të cilit është në të drejtën e kryeministrit për t'u propozuar. Presidenti ka zgjedhur të evitoj krizën institucionale. Lufta kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit në të gjitha nivelet mbeten prioritete në marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Kështu u shpreh komisioneri për zgjerimin Ioannes Han, i cili u takua dje në Tiranë me kryeministrin e vendit Edi Rama. Han apelon që reforma në drejtësi të jap rezultate dhe ristrukturimi institucional i gjyqësorit duhet të përfundojë brenda javëve të ardhshme. Zyrtari evropian vuri në dukje veprimet e kohëve të fundit kundër krimit të organizuar, megjithatë tha se duhet të pasohen me ndjekje penale dhe dënime përfundimtare. Po ashtu Han shprehu shqetësim edhe rreth numrit ende të lartë të aplikimeve të shqiptarëve për azil. Ndërkohë, kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi, i pyetur nga gazetari e A2 CNN Marcela Karapanço mbi zgjedhjen e tij të Ilir Metës si president, deklaroi se nuk është penduar për votën e dhënë në vitin 2017. Sa i përket kthimit të disa ligjeve nga presidenti, kreu i Kuvendit tha se nga presidenti pret vetëm zbatimin e kushtetutës. Për zgjedhjen e Ilir Metës president pas gjithë këtyre zhvillimeve të fundit, nëse më lejoni, dhe një pyetje tjetër. Presidenti ditët e fundit ka kthyer disa ligje. Ka ndonjë problem, kanë probleme ligjet që ju keni bërë apo ka probleme presidenti me ju? Faleminderit. Lidhur me deklaratën time në raundin e 4, mos e bëmë. Po në raundin e para raundit 4. Absolutisht nuk jam bërë pishon. Ka qenë një deklarat e cila përfaqësonte jo vetëm mendimin tim, por edhe sikur përfaqësonte mendimin tim si kryetar të grupit, përsëri theksoj edhe sot e kësaj dite që nuk është e luks në Shqipëri që të kalonte na zgjedhjet në zgjedhje, në atë kohë cilin unë e bëra. Sigurisht unë nuk jam pishmend për votën që jap dhe për qëndrimet që mbaj në këtë çështje. Dhe sigurisht që nuk kam pritur që
Presidenti i Republikës, kush do të ishte ai dhe zoti Meta, të operojë gjatë përmbushjes detyrës së tij si president sipas orekseve politike, elektorale apo partijake, të asnjë pale. Edhe përkthimet e ligjeve është në kompetencën e tij, që me dekret i është drejtuar ka kthyer 2 projektligje, projektligjin për katdasën e projektligjin për notarinë me vërejtje përkatëse, sapo kanë vënë shënimin përkatës që ato të programohen dhe të shqyrtohen në seancat përkatëse. Komisionet nuk kanë dhënë dhe nuk ende s'është hapur sesioni dhe s'kan dhënë mendimet e tyre. Kështu që dhe unë nuk kam përgjigje, i them që argumentet që ka sjellë presidenti qëndrojnë apo nuk qëndrojnë. E ndërkohë, për aktualitetin politik që u pasqyrua me të reja edhe gjatë ditës së sotme, tashmë kemi në studio producenten e Ditarit, njëkohësisht edhe shefen e politikës tonë A2CNN, Merita Haklej. Merita, mirë se na erdhe në studio. Mirë u gjeta. Tashmë e kompletuam kabinetin e ri. I kemi edhe zyrtarisht ministrat e ri, por edhe ministrin tonë të jashtëm, zotin Rama. Si e shohim televizjet fundit presidentit? Presidenti, siç e shpjegoi edhe në një argument përmes zëdhënësit e tij Tedi Blushi, tashmë kuadri duhet të plotësohet, kriza institucionale duhet të përfundojë, sepse Shqipëria duhet të ketë ministrin e saj të jashtëm dhe me sa duket tashmë nga gencakat e kryeministri Rama ka një diferencë shumë të madhe. Sigurisht u shpjegua që nuk e ndalon kushtetuta, edhe pse nuk është shprehur kushtetuta lidhur me një mundësi të tillë, presidenti ka vepruar duke vendosur kështu një precedent që ndodh për herë të parë, pra në këto gati 30 vite demokraci ku kryeministri mund të mbajë edhe postin e ministrit të jashtëm, megjithse zoti Rama shprehur se de jure do ta mbajë këtë post, ndërkohë që pritet që zoti Caka, i cili vazhdon të jetë në rolin e zëvendës ministrit të jashtëm, të ushtrojë ato detyra të përditshmërisë të ministrit të jashtëm nga pikpamja procedurale, për ndoshta dhe jo vetëm. Pra Merita, duket se emri zotit Cakaj nuk është përjashtuar plotësisht nga skema dhe loja aktuale. Megjithatë, me këtë lëvizje a beson se është shmangur kjo krizë institucionale e cila po vjonte prej ditësh? Po, mosmarrveshjet mes kryeministrit Rama dhe presidentit të Republikës Meta janë historike. Sikundur kanë pasur edhe konflikte të forta, kanë pasur edhe periudhat e tyre të qetësisë. Kjo ishte fortuna e radhës, ndërkohë që fortunat mes tyre në fakt po bëhen si të shpeshta, duke pasur parasysh edhe refuzimin që pati në vjesht për emrin e ministrit Leshaj, për shkak të arsyeve procedurale, ndoshta në atë kohë dhe një interpretimi që mund të gjendej në kushtetutë, ndërkohë që për zotin Cakaj kishim një situatë totalisht ndryshe, ku ajo arsyeja më e fortë e lançuar nga ana e presidentit të Republikës ishte interesi kombëtar, artikulimet e tij lidhur me çështjen e Serbisë dhe të Kosovës dhe një lloj qëndrimi kategorik të fortë të presidentit Meta kundër emrit të tij për ministër të jashtëm, ndërkohë që tashmë të gjithë rolin në krye të diplomacisë shqiptare e merr kryeministri Rama. Përplasja është e zakonshme, siç e the edhe ti, megjithatë jo normale për dy prej institucioneve më të rëndësishme të vendit. Kur pritet të votohen tashmë këto dekrete në seancë? Në nisjen normale të sesionit parlamentar patëm një seancë të jashtëzakonshme për miratimin e dekreteve të shkarkimit dhe të emërimit të ministrave të tjerë, ndërkohë që në fillim të sesionit, pra me datën 21, besoj është e natyrshme që të themi që tashmë pritet të kalojnë emri i kryeministrit Rama edhe si ministër i jashtëm, por më herët në një hap procedural më të parë shkarkimi i zotit Bushati pas tashmë 5 vitesh në kryet e diplomacisë shqiptare, shkarkimi nga posti i ministrit të jashtëm. Një element interesant të cilin ne i paraprim dhe duhet të ndodhë është Rama të betohet para presidentit si ministri i ri i jashtëm. Interesant është si detaj në fakt, sepse kemi ata jo se nuk janë takuar me njëri tjetrin, në fakt siç e theksuam edhe në periudhat e tyre më të vështira kanë pasur takime, kur ishin në bashkëqeverisje zoti Rama e vizitonte her pas here zotin Meta në zyren e kryetarit të kuvendit për t'u konsultuar mbi mosfanrreshjet e tyre apo mbi planifikimet afatgjata në qeverisje në funksionimin e koalicionit magjoritar, por takimet kanë vazhduar edhe në rolet e kryeministrit dhe të presidentit. Para refuzimit të zotit Caka, zoti Rama me zotin Meta kanë zhvilluar 2 takime. Nuk është, le të themi, përjashtim takimi ballafaqimi i tyre në këtë rast, por është përjashtim fakti që tashmë zoti Rama shkon dhe merr nga ana e zotit Meta në mënyrë simbolike edhe dekretin, le të themi, të emërimit të tij si ministër i jashtëm, si shef diplomacie, dhe tashmë të dy kanë një rol shumë të qartë në diplomacinë shqiptare, pasi edhe nga pikpamja kushtetuese zoti Meta po ashtu e ka diplomacinë dhe
edhe një të ndërkombëtari ndjek posaçërisht si presidenti i Republikës. Rita, nesër presim një tjetër zhvillim të rëndësishëm politik. Partia Demokratike finalizon zgjedhjet e saj të brendshme, duke njohur mirë opozitën dhe Partinë Demokratike, cilat janë parashikimet për zgjedhjet e nesërme në PD. Po nesër marrim në përfundimisht të formë zyrtare, le të themi ato ndryshime në statut që u parashikuan që në prillin e vitit që kaloi, ku patëm një kuvend kombëtar për ndryshimet në statut dhe tashmë kemi pas kuvendit të fundit, para vitit të ri kishim kuvendin tjetër kombëtar i cili le të themi zgjodhi këshillin e ri kombëtar nga cilat do të burojnë ato organet të cilat zgjidhen ditën e nesërme. Është kryesia e Partisë Demokratike, janë sekretarët funksional dhe departamentet, por mbi të gjitha janë dy nënkryetaret cilët do të jenë ata dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Do të presim për të parë se çfarë fryme do të kenë këto zgjedhje, çfarë do të sjellin në Partinë Demokratike në ato që janë quajtur edhe premtime të zotit Basha për hapjen e partisë, për përfshirjen e të gjithë elementeve. Do të presim për të parë se si do t'i vlerësoj zoti Basha, ndoshta edhe përmes votës së Këshillit Kombëtar, por kryetari gjithmonë orienton në një farë mënyrë parimet, burimet njerëzore, se në cilat funksione ai preferon që të ketë ekipin e tij drejtues dhe po thosha për të vlerësuar kontributet e figurave qendrore gjatë këtyre 5 a më shumë vitesh të zotit Basha në opozit, figurave qendrore që kanë mbajtur peshën publike, peshën e reformave që është dashur të bëhen dhe oponenca e tyre nga ana peshën, le të themi angazhimin e tyre për platformën ekonomike, për sigurinë kombëtare, sigurisht për drejtësinë apo reformën zgjedhore. Do të presim për të parë gjithsesi se çfarë ndodh dhe cila do të jetë edhe kundërbalanca ana e kritikëve që qëndrimet do kenë. Do të reflektohen ato me risit të cilat janë paralajmëruar? Unë në natyrën time jam e prirur që të mos paragjykoj, por theksova që zoti Basha duhet të tregoj qartazi se ku do të shkoj me këto ndryshime që pritet të bëj në kupolën drejtuese të Partisë Demokratike. Kuvendi kombëtar është i ri, Këshilli Kombëtar është i ri, presim për të parë se çfarë të reja do të kemi në nivelet e tjera drejtuese. Edhe kryetarët e degëve janë të rinj, do të angazhohen në një betejë siç e kanë deklaruar në udhëheqjet e një revolte popullore deri në largimin e zotit Rama, me cilët njerëz do ta bëj këtë, presim për ta parë, pa i paragjykuar, presim ditën e nesërme dhe ndërkohë nga fillimi i javës do të mund të flasim se çfarë solli zoti Basha. Do ta ndjekim edhe me Ditarin hap pas hapi çdo hap dhe zhvillim politik. Megjithatë, mund të flasim pak për dinamikën që na pret javën e ardhshme? Kemi në të hënën nisjen e sesionit parlamentar, sesioni i cili pritet të ketë debate të forta. Partia Demokratike Opozita ka deklaruar tashmë që do të jetë në parlament, por do të shohim si do të jetë ajo në parlament, pasi ka qenë edhe pranverën e shkuar në parlament, por jo në aktivitet ligjvënjeje, jo në aktivitet parlamentar, por me debate, me presione të ndryshme në seancë për të sjellë në vëmendje atë pjesë tjetër sipas saj që janë protestat e qytetarëve apo momentet e tjera që Partia Demokratike ka deklaruar që zoti Rama po e çon vendin jo vetëm në një keqeverisje, por në mungesë perspektive të qartë europiane. Dhe duke nisur ky sesion dhe duke përfunduar në qershor kur Shqipëria pret hapjen e negociatave për antarësim, pra një lloj vlerësimi të ri nga ana e Komisionit Evropian për të parë nëse do të kemi hapjen në qershor në Vjesht apo do të kemi një shtyrje tjetër, pritet një sesion mjaft i vështirë parlamentar, por edhe një sesion mjaft i vështirë dhe konfliktual politik, për shkak se jemi edhe në le të themi në 6 muajt para zgjedhjeve vendore, ku natyrshëm atmosfera politike është në maksimum. Merita, faleminderit që edhe këtë të premte ndave qëndrimet e tua me ne në studio. Faleminderit. Ndërkohë, Partia Demokratike, ashtu siç paralajmëruam, mbledh nesër Këshillin Kombëtar. Ky takim i së shtunës i demokratëve në forumin e tyre më të lartë pas kuvendit kombëtar vlerësohet i rëndësishëm për 2 arsye kryesore. Mbyllen zgjedhjet e brendshme në Partinë Demokratike pasi antarët e Këshillit votojnë nesër për kryesinë e re, nënkryetarët, sekretarin e përgjithshëm, sekretarët funksional dhe drejtuesit e departamenteve. Së dyti, nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike pritet një vendim i qartë për aksionin e opozitave, që opozita ka deklaruar se do të ndërmarrë deri në largimin e kryeministrit të vendit Edi Rama. Sekretari organizativ i Partisë Demokratike tha se në zgjedhjet e reja në strukturat e kësaj force politike do të reflektohen ndryshimet e nevojshme dhe risit duke bërë krenare Partinë Demokratike për njerëzit që do ta përfaqësojnë. Bosdo beson se do të jetë një nga kandidaturat për struktura drejtuese brenda partisë, me rezultatet e të cilave do të njihemi ditën e shtunë.
Partisë Demokratike ka sjellë risi përsa i përket konceptimit të kryesisë, të sekretariateve dhe departamenteve përkatëse. Kështu që këto risi janë bërë të njohura për demokratët që në kuvendin e prillit të vitit të kaluar. Më lejoni të them që një ndër risit kryesore ishte zgjedhja me një antar një vot në disa nivele shumë të rëndësishme të Partisë Demokratike, nivele vendore, dhe besoj dhe kryesia, tashmë e zvogëluar në numër dhe më politike, do të jetë edhe më e aftë, edhe më e zhdërvjedhur për të marrë vendimet e nevojshme. Këto lloj ndryshime dhe risia do thosë se do të reflektohen edhe ndryshime esenciale siç u pyeta? Në strukturat kryesore apo? Besoj do të ketë prurje të reja dhe besoj Partia Demokratike do të jetë krenare ti tregoj të gjithë shqiptarëve stafin e ri drejtuese. Do t'i bozo, a jeni ju ndonjëra prej këtyre kandidaturave? Do të konkurroni besoj se po. Ndonjë detaj më shumë apo kjo mbetet e gjitha për sot? Ngelemi këtu për moment. Diskutimesh në të njëjtin diskutim për zgjedhjet e brendshme brenda Partisë Demokratike, të cilat pritet të finalizohen ditën e djeshme, ditën e nesërme të shtunën, pikërisht duke nisur edhe nga diskutimet të cilat tashmë kanë nisur dhe po vijojnë prej ditësh dhe ne kemi pasur personazhe të shumta në studio për diskutuar pikërisht për këtë temë. I fundit ishte zoti Eno Bozo, njëkohësisht dhe producentja jone e politikës, ka dhënë pak mbi këndvështrimin e saj për zgjedhjet të cilat pritet të zhvillohen nesër dhe të finalizohen brenda ditës për strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, duke pasur të parasysh disa prej posteve më të rëndësishme në hierarkinë dhe strukturën e kësaj partie opozitare. Njëkohësisht ditën e nesërme pritet të merret edhe një vendim i rëndësishëm brenda Partisë Demokratike, por ku përfshihen pa diskutim edhe aleatët. Bëhet fjalë për atë që kanë premtuar që do të jetë stina e re e protestave. Iniciatorja e parë dhe më e madhe do të jetë Partia Demokratike, e cila do të mbajë mbi shpatulla edhe peshën e protestave, të cilat brenda janarit, ashtu siç janë zotuar ata, pritet të rinisin. Në këtë moment do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë për ekranin e A2 CNN zotin Gent Malko, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Zoti Malko, mirëdita dhe faleminderit që jeni këtu sot. Mirëdita, përshëndetje, faleminderit juve. Pavarësisht gëzërit kritik të cilën kemi dëgjuar shpesh, keni preferuar të qëndroni aktiv në Partinë Demokratike, që nga koha kur u mbajt kuvendi kombëtar për statutin e deri tek kuvendi i fundit ai i radhës, a ka pasur përmbushje të pritshmërive që ju keni nga Lulzim Basha dhe premtimet të cilat ai ka bërë? Është sakt. Do të thënë në rreth 8 muaj më parë kur u zhvillua kuvendi për ndryshime statutore, unë isha i vetmi që unë dhe një grup tjetër mbas meje, ishim të vetmi që qëndruam, le të themi, dhe pranuam të ishim pjesë e ndryshimeve statutore, punës për ndryshimin e statutit dhe reformimin apo ringritjen e Partisë Demokratike. Në fakt, basti që vum me veten tonë, apo dhe me ata që na mbështesin, ishte nëse periudha pas ndryshimeve statutore, kuvendi për ndryshime statutore, do të përmbushte ato pritshmëri që kishim ne lidhur me premtimet që u bën. Për të qenë i sinqert, sot që është saktësisht momenti një ditë para mbledhjes së Këshillit Kombëtar, i cili përmbyll dhe fazën, le të themi, përmbush tërësisht fazën e riorganizimit, personalisht jam krejtësisht skeptik nëse janë përmbushur kërkesat apo pritshmëritë që kemi pasur neve. Pra nuk besoj se janë përmbushur kërkesat të cilat kemi pasur neve. Jeni skeptik kur flasim për përmbushjen e pritshmërive dhe kërkesave, njëkohësisht dhe premtimeve të zotit Basha, por një parashikim për ato që do të ndodhë nesër me zgjedhjet e brendshme? Atëre, do të kisha pas një parashikim shumë i thjeshtë ajo që do të ndodhi. Nesër do të zgjidhet një listë, do të paraqitet një listë në Këshill Kombëtar, do të votohet për atë listë e cila do të paraqitet, do të ndryshohen disa emra, disa do të rinë, disa do të ndryshohen, por kjo është proces rutinë. Do të kishte pasur një pritshmëri, për që një sinqert, në frymën e asaj çka do kishim dashur ne, po unë besoj që në frymën e asaj që kishte dashur elektorati. Nëse i gjithë procesi deri ditën e nesërme, pra që është faza përmbyllëse e këtij procesi, riorganizimit dhe ringritjes që quanim ne në atë kohë, pa diskutim do të kishte vajtur në rrugën në cilën kishim shpresuar. Do të thotë, një proces zgjedhor në një garë të ndershme, një proces zgjedhor i besueshëm, një proces zgjedhor i cili ngrinte një frymë bashkimi dhe besimi duke filluar nga strukturat e Partisë Demokratike, por që pjesa më e rëndësishme duhet kishte ngrit një frymë bashkimi dhe besimi e pjesën e elektoratit që kishim humbur. Nëse nuk arrin të shkosh pikërisht në këtë linjë, ajo që do të ndodh nesër është çështje rutine. Pra, kjo është logjika e përgjigjes që thash. Po flisni për rutinë, zoti Malko, por disa emra më thatë që do të qëndrojnë dhe disa të tjerë do zëvendësohen. A ka nevojë për ndryshime thelbësore Partia Demokratike dhe a prisni të ndodhin nesër? Atëherë, ndryshimet thelbësore nuk vinë në bazë të ndryshimit të emrave.
Ndryshimet thelbësore vinë në bazë të ndryshimit që bën leadershipi i partisë, mënyrën e drejtimit, në filozofinë e drejtimit, mënyrën se si qaset me nevojat që ka elektorati për të përfaqësuar, jo vetëm elektorati djathtë, por tërësisht, le themi, elektorati ose opinioni publik shqiptar. Këto nuk besoj se kemi përmbushur. Intervista unë besoj që është e shkurtër, por kjo që në gjatë do të kisha qelluar me pika saktësisht çfarë nuk është bërë dhe çfarë saktësisht duhet ishte bërë sipas asaj që kishim ngritur neve. Zoti Malko, mund të botoni vetëm disa prej pikave më të rëndësishme, të cilat besoni se nuk janë përmbushur, disa prej tyre më thelbësorët. Atëherë një proces zgjedhor duke filluar nga niveli më i ulët në bazë, në deg, e pas në kuvendin kombëtar që u zhvilluar për zgjedhjen e Këshillit Kombëtar, i cili ishte i besueshëm. Do thotë, ne duhet fillojmë të mësojmë se si duhet bërë zgjedhje. I kërkojmë, jemi në opozit, ka qenë një problem ose le të themi pikë thelbësore, apo një nga çështjet më të rëndësishme 28 vjet demokraci shqiptare, kemi thënë proces zgjedhor të besueshëm, pra kam fjalën në tërësi në nivel kombëtar kur bëhen zgjedhje si për pushtet lokale apo për pushtetin qendror, dhe nuk kemi mësuar ende të bëjmë zgjedhje të besueshme brenda strukturave të partisë. Atëherë më thonë, nëse ndërtojmë dot një institucion brenda partisë, si mund ndërtojmë nesër një institucione të besueshme, ashtu siç kërkohet duke qenë qeveri? Ky është problemi dhe këtë elektorati tash më 28 vjetësh e ka kuptuar. Pra, raporti besimit që themi ne na i munguar midis elektoratit dhe partisë, është pikërisht ky, nuk është ndryshimi i emrave. Ndryshimi i emrave po të garantoj unë, për sa kohë ti ndron 5 njerëz që ndoshta e meritojnë të ndrohen, dhe sjell 5 të tjerë, të cilët nuk flasin, nuk kanë kurajë për të folur. Ose në një farë mënyrë nuk vinë në rrugën e duhur, ashtu siç duhet vini, ashtu siç pretendonim ne kur thonim një vit përpara që duhet vinë nëpërmjet një konkurrencë të ndershme parti të besueshme. Atëherë ç'mund të pretendojmë që ka një pritshmëri të madhe për ndryshim të madh? Unë nuk besoj. Nëse jemi atëherë shoqëria shqiptare, për të vënë një definicion, pa diskutim është politika shqiptare është në krizë. Shoqëria shqiptare ka kuptuar që politika shqiptare është në krizë. Ka nevojë për ndryshime shumë të thella. Ishte shumë e rëndësishme dhe arsyeja pse qëndruam, ishte shumë e rëndësishme se besonim që këto ndryshime duhet ndodhin brenda Partisë Demokratike për ta përfaqësuar dhe për të vajtur, le të themi, kjo forcë sërish, forca kryesore dhe që shprehte më së miri interesat e asaj që kërkonte opinioni publik. Unë besoj që kjo nuk është realizuar. Ky është opinioni. Zoti Malko, si ju duket se po e përcjell vetë Partia Demokratike këtë frym të protestës studentore e cila ka nisur prej më shumë se një muaji? Atëherë, lëvizja studentore, në fakt, momentin e parë, ishte një shkëndijë shprese për të gjithë. Kur them ishte një shkëndijë shprese për të gjithë, nuk e kisha fare perspektivën politik apo për opozitën, ishte një shkëndijë shprese për, le të them, për gjithë shqiptarët. Unë mendua se më në fund pati një moment të vërtet reflektimi dhe ndoshta ishte një piknisje për të bërë atë që do të mendoje se ishte pikë these apo pikë ndryshimi pozitiv. U përpoq sigurisht opozita me drejt, sepse është në detyrën e opozitës që të bashkohet me çdo frym proteste apo me çdo nevojë që ka opinioni, por e vërteta tregoj që ne nuk arritëm të përfaqësojmë studentët. E vërteta tregoj që nuk arritëm të vijemi në krye, sepse për të qenë sinqert nuk mendoj që një grup studentësh, pavarësisht se shprehin më të mirë dhe më të pastra në asaj që duhet shprehur, janë të aftë drejtojnë apo të bëjnë ndryshime thelbësore në kuptimin politik vetëm, sigurisht kanë nevojë për suport nga shoqëria civile, o nga një grup elite intelektuale që marrin përsipër përgjegjësinë për qenë krye, ose nga një forcë politike që krijon besueshmërinë për t'i udhëhequr. E vërteta është që ne nuk arritëm të shkojmë realisht për të bërë drejtues. Nuk kishte nevojë të bëheshim drejtues studentëve, kishim nevojë të bëheshim drejtues protestës, e cila fillonte me studentët dhe më pas përshkallëzohej duke ngritur opinionin në tërësi opinionin publik, shqiptarët në protestë, dhe më pas shkoi tek dorëheqja apo ndryshimi i qeverisë. Këtë nuk është se arritëm ta realizonim. Zoti Basha ka thënë që do të fillojë një stim protestash, kjo do thotë që do të futet sërish në provë, le të shohim ç'do të ndodh. Le të presim për produktin dhe qëndrimet e orëve të ardhshme. Zoti Gent Malko, unë ju falenderoj edhe një herë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2-CNN. Ndërkohë, në një takim me Komitetin Drejtues Kombëtar, Monika Kryemadhi, edhe në vijim të vendimit të marrë si Opozitë e Bashkuar, ka kërkuar mobilizim nga anëtarët e Komitetit Drejtues edhe në Qarqe. Detyra juaj është që tashmë nuk ka më kohë për të pritur, të ngrihen war roomet, siç i quajmë zakonisht në fushata elektorale, bëhuni gati për zgjedhje të përgjithshme, për zgjedhje lokale, për revolucion, për revolta, për protesta, për koncerte, për çfarë të doni ju. Sot nuk ka më as një sekond për të pritur. Sot kush ka dëshirë që të ketë një jetë të garantuar për fëmijën e tij? Kush ka dëshirë që të ketë një punë të paguar për punën që bën?
Kush ka dëshirë që biznesi i tij të mos i falimentoj? Kush ka dëshirë që të ketë një shëndetësi të barabartë për të gjithë? Kush ka dëshirë që të ketë një drejtësi të barabartë për të? Kush ka dëshirë që të ketë një ekonomi të fortë? Kush ka dëshirë që të ketë fëmijë të arsimuar? Kush ka dëshirë që të ketë shkollë, të ketë infrastrukturë, të ketë çdo gjë, të ketë një shtet që t'i garantoj, që të ketë një sistem që t'i mbroj, nuk ka më kohë të presin. Po të dalin në rrugë, të protestoj dhe të protestoj në të gjitha mënyrat. Qofshin këto demokratike, të moderuara dhe kulturore. Faleminderit. E në këto momente do të zhvendosemi në një lidhje të drejt për drejt me gazetaren tonë Anduena Labani, e cila po na pret për këtë komunikim. Anduena, do ta nisim këtë bashkëbisedim me të reja të cilat vinë nga hetimi për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Çfarë po ndodh aktualisht me dosjen Tahiri, cilat janë risit? Ne sot siguruam nëpërmjet avokatit të tim mbrojtës vendimin që ka shpallur gjykata e krimeve të rënda në lidhje me kërkesën e prokurorisë për shtyrjen edhe të 3 muajve të tjerë për hetimin e çështjes ndaj Sajmir Tahiri. Dua të kujtoj që Sajmir Tahiri është i akuzuar për trafik narkotikësh e kryer në formën e bashkëpunimit të grupit të strukturuar kriminal, si dhe korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror. Janë 2 akuza, të cilat janë ngritur prej zotit Tahiri që prej 1 viti e gjysmë nga prokuroria e krimeve të rënda, por shkaku i arsyeja deri diku juridike për cilën është kërkuar edhe 3 muaj të tjerë, deri në prill, 18 prill të këtij viti ku jemi, ka qenë pikërisht letër porosi të cilat pritet të vinë nga Mali i Zi dhe nga Italia. Dua të kujtoj që për 3 herë me radhë prokurorët e çështjes Tahiri kanë qenë në Itali, pikërisht pranë të pandeurve të grupit tjetër, tashmë dosje e veçuar të grupit të Habilajve, për të marrë të dhëna të cilat do të sjellin fakte dhe prova që rëndojnë akuzat ndaj zotit Tahiri. Por pavarësisht përpjekjeve të prokurorisë për të siguruar dëshmi dhe prova dhe fakte që provojnë akuzën e ngritur ndaj tij, nuk kanë arritur ende të përfaqësojnë akuzën ashtu siç duhet, ndaj kjo ka qenë dhe arsyeja për cilën prokurorët kanë kërkuar pranë gjykatës krimeve të rënda shtyrjen e hetimeve për zotin Tahiri. Edhe sikur përgjigjet të jenë negative, do të ketë sigurisht një hetim në lidhje me akuzat që janë aktualisht ngritura ndaj tij. Anduena, ndërkohë mund të flasim për një tjetër dosje të rëndësishme. Klement Balilit është komunikuar tashmë arresti me burg. Si procedohet me hetimin në vijim? Pas seancës së djeshme të përcaktimit të masës së arrestit në mungesë dhe njohjes me gjeneralitetet dhe njohjen e akuzave dhe akteve aktuale, pritet që me datën 25 gjyqtarja e krimeve të rënda, e cila është caktuar, gjyqtarja paraprake nëpërmjet shortit elektronik, të thërras në një seancë pyetjesh të pandeurin Balili. Nëpërmjet kësaj seance, e cila do zhvillohet në datën 25 janar në orën 12, prokurori dhe gjykata do të dëgjojnë pretendimet e të pandeurit dhe në rast se do të konstatohen fakte dhe prova të cilat do të jenë të nevojshme për një rihetim, dosja do të kthehet. Pra është një seancë vendimtare për dosjen për dosjen ndaj Klement Balilit, i cili do të hetohet me aktet që janë aktualisht në dosjen penale ndaj tij, është dorëzuar tashmë për shqyrtim, ose do të kemi një rikthim nga gjyqtarja. Kjo mbetet në çmimin e saj. Anduena, unë të falenderoj për të gjitha detajet që solle për këto dosje të rëndësishme. Ndërkohë, qeveria ka prezantuar sot paktin për universitetin duke vendosur që të aplikojë procesin e patronazhimit edhe në shkollat e larta në vend. Pas prezantimit nga ministrat e linjës, kryeministri Rama fajsoi pedagogët për bojkotin që ende po vijon në universitete. Me tone të ashpra, kreu i qeverisë u kërkoi të nisin mësimin, ndërsa u deklaroi se do të bëhen palë me studentët kundër tyre. Qeveria po dëgjon sot ato që duhet të kishit dëgjuar ju gjithë këto vite. Sepse ligji i arsimit lart ju ngarkon ju me të gjitha ato që sot po i merr përsipër qeveria. Po i marrin përsipër sepse spari këta janë fëmijët tanë. Dhe fëmijët tanë ne nuk mund t'i bëjmë top ping-pongu, duke e kthyer çështjen e tyre në një betejë publike kompetencash, por ama ligji i arsimit lart ju detyron ju dhe sot ju duhet ta kishit bërë transparencën për gjithë titujt. Sot, sepse nga ligji ju kërkoni liri, por s'doni të merrni përgjegjësi. Ligji i arsimit lart ju jep liri, ju jep dhe përgjegjësi.
merrni përgjegjësinë dhe na thoni ne çfarë doni nga ne. Ne dim çfarë duan studentët, do i bëjmë 1 për 1. Se çfarë doni ju ne nuk e kemi kuptuar akoma. Ose më saktë unë e kam kuptuar, por nuk kam ndërmend ta them akoma. Mos prisni ditën kur do bashkohem unë me studentët dhe të vi përballë jush. Dhe t'ju them studentëve se çfarë në fakt ju nuk doni. Nëse unë e kam gabim, këtë që mendoj, aq më mirë akoma. Po çfarë ndodh me ekonominë në vend? Qytetarët shqiptarë duket se marrin kredi për të blerë shtëpi dhe për konsum të përditshëm. Madje siç vlerëson Banka e Shqipërisë, huaja konsumatore ka pësuar rritje të shpejtë vitet e fundit, duke dëshmuar nevojën të cilën e kanë shqiptarët për likuiditet të vazhdueshëm. Kredia po preferohet kryesisht në lekë, çka është një reflektim për të mbrojtur nga luhatjet e kursit të këmbimit të euros. Kredi për të blerë shtëpi, por edhe për të plotësuar nevojat e konsumit të përditshëm. Banka e Shqipërisë raporton se 69.2% e totalit të UHUA-s që qytetarët kanë marrë pranë bankave gjatë 9 muajve të parë të 2018-s ka qenë kredi hipotekare, e thënë ndryshe për blerje banese, ndërkohë që 30.8% shkon për konsum. Institucioni mbikëqyrës bankar vlerëson se ky portofol ka shënuar arritjet e shpejtë vitet e fundit, duke dëshmuar për nevojën që kanë qytetarët për likuiditet. Është shumë e vështirë që të marrësh, po besoj që është akoma më e vështirë që ta paguash atë. Nuk i lan dot, me çfarë do t'i lash? Banka e Shqipërisë vlerëson një kthes edhe në monedhën që qytetarët marrin kredin. Ajo po preferohet kryesisht në lek, ashtu si i kanë edhe të ardhurat, duke qenë kështu të mbrojtur nga efektet e kursit të këmbimit. Në një moment jo të mirë për bursat globale, 2 prej kompanive më të mëdha në botë raportojnë për shifra pozitive. Amazon dhe Netflix kanë rritur numrin e abonentëve për shërbimet e tyre, diçka që garanton ecurinë të ardhmen. Gjërat janë duke shkuar mirë për të paktën 2 prej 5 gjigantëve të teknologjisë në SBA. Amazon dhe Netflix kanë raportuar shifra të forta në numrin e abonentëve të tyre. Amazon regjistroi 100 milion klientë të shërbimit të saj Prime, që lejon dërgesat të pakove brenda 2 ditëve me kosto të reduktuar. Ky shërbim kushton $119 në vit dhe përfshin edhe aksesin në filma, muzikë dhe libra online. Nga ana tjetër, Netflix njoftoi se ka arritur 139 milion abonentë në mbar botën për shërbimin e filmave dhe serialeve. Raporti vjen në një moment kyç për kompaninë, që njoftoi se do të rrisë tarifat mujore me $1 deri në $2. Rritja e çmimeve dhe baza e fortë e klientëve mund të ndihmojë Netflix në shpenzimet për programacion. Vetëm gjatë vitit 2018 kompania I dedikoi filmave dhe serialeve të reja një buxhet prej $8 miliardë. Pas këtyre të dhënave, aksionet e të dyja kompanive u rritën. Është momenti për të parë dhe zhvillimet ndërkombëtare. 125.000 persona u mblodhën pranë tempullit Sava mbrëmjen e së enjtës në Beograd gjatë vizitës së presidentit rus Vladimir Putin. Shumë prej tyre kishin ardhur edhe nga veriu I Kosovës. Organizatat në Serbi protestuan kundër glorifikimit të regjimit autoritar të Putinit në Beograd. Rreth 125.000 persona u mblodhën mbrëmjen e së enjtes pranë tempullit të Savës në Beograd gjatë vizitës së presidentit rus Vladimir Putin. Ata thërrisnin emrat e kreut të Kremlinit dhe homologut serb Aleksandar Vučić, I cili e shoqëroi gjatë vizitës. Shkrimet në disa prej banerave sugjeruan se shumë njerëz kishin ardhur nga veriu I Kosovës. Erdha të shoh një serb të vërtet e të dëgjoj diçka të mirë për Serbinë. Shumë respekt për Putin dhe Vučić. Patriarku Irinei dhe 2 presidentët vendosën simbolikisht disa pjesë të mozaikut të Jezu Krishtit, I cili ka ngjyrat e flamujve të Rusisë dhe Serbisë, të kuqe dhe blu. Tempulli I Savës konsiderohet si një ndërtim unik sa I përket artit dhe arkitekturës ortodokse. Një sër organizatash nënshkruan një letër kur protestonin ndaj asaj që e pan si glorifikim të regjimit autoritar të Putinit në Serbi. Gjatë qëndrimit në Beograd, numri 1 I Kremlinit tha se mbështeste arritjen e një marrëveshje me Kosovën, por e akuzoi këtë të fundit për akte destabilizuese. Kryetari I Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, thot se deklaratat e Vladimir Putin në Beograd treguan se Rusia po shkon drejt njohjes së pavarësisë, duke sqaruar se Shtetet e Bashkuara nuk kanë kërkuar heqjen e taksës 100%, ai theksoi se kjo I ka bërë mirë edhe Serbisë.
Rusia po shkon drejt njohjes së Kosovës. Ky ishte mesazhi që kishte kuptuar kryeparlamentari nga Prishtina Kadri Veseli nga deklaratat e presidentit rus Vladimir Putin në Serbi. Sipas tij, qëndrimi i Moskës është po i njëjti me atë të shprehur nga shefi i Kremlinit në takimin me presidentin kosovar Hashim Thaçi në Francë. Fqini jun në pjesën veriore, po pretendon me kanë mirë me partnerët tanë, po pi hap dyrë Rusisë. Sido që tjetë në vizitën e Putinit në Serbi, pas takimit me presidentin e Republikës Kosovës, Hashim Thaçi, veni me mende këtij fakti, janë të njëjtat mesazhe cilat janë kanë thënë edhe presidentit tonë, cilat janë thënë Serbi. Kjo është hera parë, do të thotë se Rusia është duke shkuar drejt njohjes së Republikës Kosovës. Mëtej Veseli foli përsëri për taksën 100% të vendosur kundër importimit të mallrave nga Serbia. Kreu i Kovendit tha se kjo tarif i ka bërë mirë Beogradit në aspektin e respektimit të Kosovës. Ai komentoi edhe qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës lidhur me këtë çështje. Ka një kërkesë që të jepet perspektivë dhe fuqi Kosovës, procesin e dialogut, nuk ka kërkesë për të hjekur. Vjojnë tensionet për çështjen e shutdownit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në ditën e 27 të mbylljes së qeverisë, presidenti Donald Trump e pengoi rivalin e tij Pelosi të zhvillonte një udhëtim pune. Sipas tij, kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve duhet të qëndronte në vend për të negociuar me të. Presidenti Amerikan Donald Trump e ka penguar udhëtimin e kryetares së Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi në Bruksel dhe Afganistan, duke i mohuar asaj dhe delegacionit të drejtën e përdorimit të një avioni ushtarak. Lideri i Shtëpisë së Bardhë kërkoi Pelosi të qëndrojë në SBA për të negociuar zgjidhjen e ngërçit politik që ka lënë të mbyllur qeverinë për 27 ditë. Vendimi u bë i ditur më pak se një orë para se kryetarja demokrate e Dhomës së Përfaqësuesve të niste udhëtimin. Zëdhënësia e Shtëpisë së Bardhë Sarah Sanders publikoi letrën e presidentit në rrjetin social Twitter. Mendoj se gjatë kësaj periudhe do të ishte më mirë të qëndroje në Washington për të negociuar me mua e për t'ju bashkuar lëvizjes për sigurinë në kufi, për t'i dhënë fund mbylljes së qeverisë. Por ai shtoi se Pelosi mund të zhvillonte udhëtimin duke përdorur një linjë komerciale fluturimesh. Më herët gjatë sejntes, demokratja i kërkoi presidentit të shtyjë fjalimin e përvitshëm për gjendjen e kombit, duke përsëritur thirrjen për rihapjen e qeverisë. Janë të dëshpëruar, e din që duhet të rihapin qeverinë, e kam thënë do ta përsëris, jam kundër ndërtimit të murit. Shtëpia e Bardhë njoftoi gjithashtu se nuk do të dërgonte një delegacion amerikan në forumin ekonomik të Davosit për shkak të shutdownit. Ne do të kalojmë në sport. Ka zbarkon në Shqipëri për të prezantuar klubeve të drejtën sportive dhe arbitrazhin si dhe zhvillimet më të fundit dhe modelet më të suksesshme europiane. Gjithçka në kohën kur futbolli ynë përballet me dy çështje të nxehta: vendimin e gjykatës së arbitrazhit në Lozannë dhe Skënderbeut dhe rrezikun e dënimit të luftëtarit nga UEFA. Në periudhën kur futbolli shqiptar pret lajme nga gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan për Skënderbeun, por edhe nga UEFA për rrezikun e dënimit të luftëtarit, ka zbarkojnë në Tiranë. Në workshopin e organizuar rreth së drejtës dhe arbitrazhit, i pranishëm ishte Antonio Rigoci, avokati që mbrojti Shqipërinë në Lozan në vitin 2014 dhe i dha fitore ndaj UEFA-s. Mes referuesve ndodhej edhe Angelo Rigopoulos, drejtori i njësisë së integritetit, pjesë e punës së të cilit është edhe lufta kundër ndeshjeve të trukuara. Ndërkohë që asnjëri prej dy avokatëve të njohur nuk pranoi të fliste për mediat, presidenti i Federatës së Futbollit, Armand Duka, theksoi nevojën për të patur një arbitrazh edhe brenda vendit. Për të qenë më të informuar se si funksionon, si duhet funksionojë qoftë dhe brenda Shqipërisë, sipas konversimit të Federatës së Futbollit, sipas nevojave të vendit, duhet kemi një gjykim një herë brenda vendit, duhet kemi një arbitrazh sportiv në Shqipëri. Në event mungonin përfaqësues të klubit të luftëtarit, skuadra e cila është në nënhetim për ndeshjet e Europa League me Ventspilsin, me UEFA-n që i bllokoi fondin prej 240.000 eurove të përfitimeve nga pjesëmarrja. Nuk e kam vënë re se nëse cili klub mungon apo s'mungon, por nuk ka asnjë lidhje. Nuk e di nëse ka apo nuk ka hetim dhe për ka hetim, por sa ka aktivitet çdo klub apo çdo
individ që merren në aktivitet edhe mund të hetojë dhe mund të shohë, nuk ka çka komenti të ketë. Merkato e janarit është përqendruar kryesisht te bombrat. Chelsea do të shes Alvaro Moratën, për të cilin Atletico i Madridit ofron 51 milion euro. Megjithatë, për sulmuesin interesohet edhe Barcelona. Pasardhësi i Moratës në Stamford Bridge pritet të jetë Gonzalo Higuain, me Chelsea i cili ka gjetur akordin në parim me Juventusin, klubin i cili zotron edhe kartonin e lojtarit. Edhe Milani aprovoi largimin e argjentinasit pasi ka piketuar Piatek për sulmin. 40 milion euro për polakun janë një ofertë e kënaqshme për Genoan. Rally Dakarit, një prej garave më të vështira dhe më spektakolare në botë, përfundoi me fitoren e Al Attiyah në konkurimin për makina. Për garën me motor, suksesin e etapën e fundit i dhuroi triumfit dhe australianit Toby Price. Edicioni 41 i Rallyt të Dakarit përfundoi me garuesit që mbërritën në kryeqytetin e Perus, Lima. Në konkurimin për makina, Nasser Al Attiyah me Toyota regjistroi triumfin e tretë në karrierë. Ai e mbylli etapën e 10 pa rrezikuar, duke u klasifikuar në vendin e 12 me 9 minuta diferencë nga Carlos Sainz. Në renditjen e përgjithshme, fituesi Al Attiyah ndiqet nga Nani Roma me makinën Mini dhe Sebastian Loeb në vendin e tretë me afro 2 orë distancë. Piloti nga Katari nuk e vendosi asnjëherë në diskutim fitoren, duke përsëritur sukseset e viteve 2011 dhe 2015, festë e madhe për Toyotan që regjistroi triumfin e parë në Dakar. Emocionet ishin më të forta në konkurimin për motor, aty ku australiani Toby Price fitoi etapën e fundit, e cila i dhuroi edhe triumfin në garë. Suksesi i dytë në karrierë për pilotin e KTM-s pas atij në vitin 2016. Paraqitje jashtëzakonshme ajo e australianit, i cili ishte i dëmtuar në dorë gjatë gjithë garimit në rallyn e Dakarit. Plovdiv është shpallur si kryeqyteti evropian i kulturës për vitin 2019. Me këtë titull, qyteti antik bullgar shpreson të josh edhe më shumë turistë. Është shpallur si kryeqyteti evropian i kulturës për vitin 2019 e me këtë vlerësim qyteti bullgar i Plovdivit shpreson të josh edhe më shumë vizitor. Për të festuar privilegjin, autoritetet organizuan një shfaqje me muzikë, drita dhe fishek zjarr në një kull 30 metra të lartë në qendër të qytetit. Arkeologët kanë zbuluar artefakte që datojnë nga epoka e gurit, e sipas tyre, kjo jep të drejtë Plovdivit të konsiderohet si një prej qyteteve më të vjetra të Europës. Në mënyrë të vazhdueshme, ne kemi zbuluar prova të qytetërimit, që datojnë deri në 8000 vite më parë. Për këtë arsye, ne pohojmë me siguri se Plovdiv është një prej qyteteve më të vjetra në Evropë. I pari qytet bullgar që mban këtë titull u pushtua nga Filipi II i Maqedonisë, babai i Aleksandrit të Madh, i cili i dha emrin Filipolis. I njohur ndryshe si qyteti i 7 kodrave, Plovdiv ka qenë pjesë e perandorive romake, bullgare, bizantine dhe otomane përgjatë shekujve, dhe vitet e fundit ka përjetuar rritje të numrit të vizitorëve. Titullin e kryeqytetit evropian të kulturës për këtë vit, Plovdivi e ndan me qytetin antik italian të Materas. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Zhbllokohet konflikti qeveri-presidencë, Meta është dakord kryeministri Rama edhe shefi diplomacisë. Rama sulmon pedagogët, merrni përgjegjësitë ashtu siç doni lirit, ktheuni në auditore për mësim. Qeveria prezanton paktin për universitetin dhe aplikon procesin e patronazhimit edhe në shkollat e larta. Shqiptarët marrin kredi vetëm për blerje shtëpie e konsum të përditshëm. Banka e Shqipërisë raporton se huaja konsumatore ka rënë ndjeshëm. Mbi 120.000 persona u mblodhën për të përshëndetur presidentin rus Vladimir Putin gjatë vizitës së tij në tempullin e Savës. Shumë prej tyre kishin ardhur edhe nga veriu i Kosovës. Ndërsa futbolli është përfshirë nga çështje të mëdha, betejë e Skënderbeut dhe rreziku për dënimin e luftëtarit, përfaqësues të lartë të UEFA-s dhe avokat të njohur vinë në Tiranë për të prezantuar të drejtën sportive dhe arbitrazhin në KAS.
Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen tonë të internetit a2news.com. Bashkëndajemi këtu.